Për sa i përket profesorit Artan Fuga, me shumë respekt, normale që e lexova filozofinë, e kuptova, askush, të gjithë ne që jemi këtu, madje të gjithë do donim atë lloj definicioni, definicioni në mënyrë absolute. Kush nuk e do atë të bukur? Po më vjen keq zoti Artan, por nuk është, nuk ka arritur. Dhe po ti s'a arritur, ne të gjithë do ishim pro Artanit, pro këtij statusi shumë filozofik dhe të vërtet. Por më vjen keq se po bëhet një model i shëmtuar kënga sot dhe nuk po revoltohemi. Un po nxitoj që ti them këto fjalë sepse di që minutazhi s'bën, por modeli sa vjen dhe shëmtohet. Bëhen këngë për drogën, videoklipe, nuk po bëhen këngë. Po fryhet kënga, po bëhet me miliona lek për të bërë një videoklip. Nuk ka këngë më sot zemër. Sot ka videoklipe të shëmtuara. Sot ka zhurmë, më fal. Ka zhurmë, ta mbaroj. Videoklipi shpreh këngën. Ku s'ka melodi, ku s'ka ritëm, apo ndodh që të shpreti mua një motiv popullor, bam, bum, hasi të shkojmë në Eurovizion. Ky është Eurovizioni të citosh një motiv popullor me lodër, as melodi, as një 12-8, as një ritëm të caktuar, le të ishte një 7-8, ose të kishte një ritëm të një modeli të stilit, ose të një stilit të një kënge, le të themi, të cituar, të përpunuar me motiv popullor. As ajo si ishte, po ishte një lodër e shëmtuar, që më vjen keq u paraqitëm ashtu. Edhe vetë Ornela nuk duhet nesër pas nesër të qetësohet, nuk do ta pranoj këtë gjë.